E kam fjalën, ka qenë sekretari i Bashkësisë Fetare Islame, Afrim Tahiri. E kum pas koleg, është ma i ri se unë, dhe i kish marrë shënimet e Birnit, Kapitali i shenjtë në terr, ku shkuan milionat e Bashkësisë Fetare Islame. Pronat në numra dhe përmasa. Sipas dhënave të publikuara nga BIRN, Bashkësia Fetare Islame zotëron 5363 prona të regjistruara individualisht, 13 milion metra katror në total, 3200 hektar pyje, 1700 hektar tokë bujqësore, 4 kilometra kullota, një pasuri që për nga përmasat dhe larmia i ngjan më shumë një korporate kombëtare se sa një bashkësie që e ka shkruajt fetare. Pra Bashkësia Islame në Maqedoni i ka gjitha këto pasuri pse mi bo dam shqiptarve, mos mi leju shqiptarët me mendu për shtet. Kush janë këta njerëz që s'janë shkolluar, nuk kanë mësu që një.